Në qytetin e Pogradecit është mbajtur një aktivitet me rastin e kremtimit të 75 vjetorit të ngritjes së spitalit dhe ofrimin e shërbimit mjekësor në këtë qytet. Spitali i parë u hap në 5 qershor të vitit 1947 me mjek Misto Marko, infermiere Dorkë Kaçka e Drita Nikola dhe personelin mbështetës. Ai u hap në një objekt në yrje të qytetit dhe kishte 12 dhoma e 25 shtretër. Fillimisht ky spital ofronte dy shërbime, patologjinë dhe pediatrin, ndërsa më pas u hapën dhe shërbimet e tjera. Shërbimet e para, të cilat e kanë zanafillën që me hapjen e spitalit janë radiologjia, laboratori biokimik, klinik, banka e gjakut dhe farmacia. Një nga momentet më sfiduese të shërbimit spitalor në Pogradec mbetet menaxhimi i situatës përgjatë pandemisë së COVID-19. Të menduarit e mjekësisë si një udhëtim na kujton pasigurinë, rreziqet e përfshira, mjekët e kohëve të vjetra, të cilët me të vëshmëri të lartë janë vërtetuar gjithmonë për të qenë në shërbim të pacientëve. Një nga momentet më sfiduese që ka lënë gjurmë në fushën e mjekësisë, sot edhe për shumë vite pas, sigurisht është pandemia e COVID-19. Ku gjatë luftës me virusin e panjohur, unë bënie të shumë pacientë, por dua të nënvizoj faktin se personeli spitalor për Pogradec ishte në çdo moment në gatishmëri, ku të gjithë, pa përjashtim, dha shërbimin e tyre duke qenë më shumë se mjek dhe infermier për pacientin. Për sa i takon nevojave që ka infrastruktura shëndetësore, sigurisht kjo është evidente. Në projeksionet e qeverisë së afërmi do të ketë një plan për një investim të rësor të korpusit qendror të spitalit të Pogradecit dhe nga ana ime si institucioni prefektit qarkut kosh do jetë mbështetja maksimale dhe do të jetë dobimi maksimal së bashku me drejtorin Erion dhe shpresojmë që së afërmit të ndodhin ndryshime të shumëpritura që edhe puna dhe infrastruktura e ndryshuar ta bëjnë më të lehtë shërbimin ndaj qytetarëve dhe sigurisht të bëjë edhe më të merituar punën që secili nga ju bën. Në rastin që të bëjë një thirrje për mjekët e rinj që përfundojnë studimet apo specializimet përkatëse, të mos largohen jashtë vendit. Sepse ne, si mjekë të rinj, duhet të besojmë se duke dhënë kontributin në vendin tonë, mund të ndajmë të njëjtat parime, të njëjtat vlera për të dhënë shërbim profesional nga pacientëve. Dhe duke marrë eksperiencë, ne të gjithë së bashku mund të përballojmë sfidat të vështira që të na parashtrohen, ashtu sikur ishte pandemia e COVID-19. Aktualisht, spitali ofron disa shërbime si pranim urgjencën, pediatrin, patologjin me infektivin, kirurgjin me reanimacionin, obstetrik ginekologjin, shërbimin ambulator të poliklinikës së mjeku specialist dhe dispanserin. Njëkohësisht ofrohen shërbimet paraklinike, klinike dhe rehabilituese.